Kemi kaluar tek informacionet nga rajoni ku opozita Maqedonase ka bërë një hapas në qëndrimin e saj duke deklaruar se do të jetë pjesë e qeverisë teknike dhe nuk do të mungojë në punimet e kuvendit deri më datë 24 shkurt. Opozita Maqedonase ka bërë një hap pas në qëndrimin e saj duke deklaruar se do të jetë pjesë e qeverisë teknike dhe nuk do të mungojë në punimet e kuvendit deri më 24 shkurt. Kjo është data kur Parlamenti Maqedonas do të shpërndahet. Ndonse lideri LSDM Zoran Zaev ka sqaruar vendimin e partisë për të bojkotuar zgjedhjet e 24 prillit, duke se ai ka lënë një muaj kohë për plotësimin e kushteve për pjesëmarrjen e opozitës në zgjedhje. Deri në shpërbërjen e kuvendit japim shansin që të mund të përmirësojmë vendimet për datën e mbajtjes së zgjedhjeve, që të mund të plotësohen kushtet për zgjedhjet e lira dhe demokratike. Duke pastruar listën zgjedhore dhe kryer reformat në media. Kjo nuk kupton se deri në shpërndarjen e kuvendit ne mbetemi edhe në qeveri, edhe në kuvend. Partia në pushtet VMRO-DPMNE reagoi pas deklaratës së Zaev duke përsëritur se zgjedhjet do të jenë të lira dhe të ndershme, dhe se Maqedonia nuk mund të mbetet peng interesave personale të disa partive. Ndërkaq, diplomatët perëndimor vazhdojnë përpjekjet për zbatimin e marrëveshjes së Korrikut dhe theksojnë se zgjedhjet duhet të jenë gjithëpërfshirëse.